Kanë bo dom psikologjik të nusja ime, kanë dëmtu, kanë net në spital, ka pas shemje, ka pas gjona, dhe unë kam kërku dëm shpërblim nga siguracioni, si që i kërkon çdo lloj njeri. Dhe kur marr dëm, përveç dëmin e makinës që unë do marr dhe dëm shpërblimin e makinës. A kupton? Dhe këto procedura zgjasin deri në 2 muaj e gjysë. Dhe mu, për kokë familjes dje më kanë thirrë në telefon që më ka dalë ajo, që vinë më japin çmimin e makinës, se kanë bërë dëm të madh, veç i kamerë e distronikut bë 2800 euro, shoku. Kamera distroniku që shef, bë 2800 euro. 15.000 euro merë. Po nuk e di sa ka me marrë, po di që ka me marrë me gjithë dëmin e makinës i 30 që kam për ta marrë. Në kupton, merr avokat, po ka marrë zemër avokat e gjona, por që s'ka marrë, por pasi viti i mirë lekët po shtyjet. O bishe, po lekët do t'i marrë unë bishe, jo pasi viti. Në bishe po ta paguajnë edhe domin në bishe të makinës që kanë me, që kanë me, që do ma pagojnë, kanë me pagu dhe makinën që se kam pas për 3 muaj, kam marrë makinë me qira, valla, 50 euro dita. A kupton, 1500 euro, në muaj 5000 euro kam i marrë, qa ke e kos? Jo, mërë zemra, qa ke, nasi, gjo mërë grece të bëmu vetë. Kishe ikë në Roma, a se do vi dhe unë shumë shpejt ane. Po këtu jam me Arkimedin, do ju marrë në kamerë, të pash, të pash. Të pash edhe në avion, këm dole i meme edhe kur kishe shku aty. O ti që shkrujte borxh, unë s'kam marrë kur në jerë lek borxh, veç po kujt i kam pas në njonit borxh, veç i kena pas në i lek që kena lanë me në i lotë, rëpt. Po borxh i kena marrë kujt ta qifsha racën pjell. A në i lotë kur kena vlasë në herë në i ku kena lanë në i lek, po rëpt. Dhe vish këtej te unë se për ca vite nuk dal nga shtëpia. Qa thuare? Me vite nuk del nga shtëpia. Qa të thënë më shok me vite? Ditë lush lloto ti. Jo, s'bohet me dal mo në... Qa thumë? Sa pjellë motra, ik mërë ta qifsha motra. Qifsha pjellë e ropsha, qifsha familjen me adresa fat. Me sa viza, asi viza bishe s'kam pirë. Oh. Vune loto sot, jo, zemra s'kam los, më kam vite që s'kena los, vite, kena një 6 muj si kena prek më obrë. Po qa thu me los më loto, bish talkarin ti. Laskedina, kena lënë leshtëkarit me laskedina, bish. Vesh me vari karin, qa me los më obrë. Një lule. Zemra vlla. Po do me dalë din më vlla. Qa me thënë? Po në sa ora do të hedhësh story apo jo? Po, më do hedh story. Okej. Ku je për momentin, sepse të pash me Aleksin ishe dje. Ke të fala shumë, më tha çfarë, bëj shumë të fala, tha. Mori në telefon. Zio, o, faleminderit, faleminderit. Gjune një lulë dikush vish një lojë, pe luj tani nesër e ki me kozokin kështu. Tha, më tha për ty Zio, tha. Ra muhabeti jot, mërëm, ishe me Zion, ja tu bë muhabet edhe ra muhabeti jot. Çka tha? Tha, nuk ka djalë më të mirë, tha, shumë djalë shahir, tha. Po, a, a, faleminderit, a, pse s'e kom taku kurrë njëherë Zion, po faleminderit, si do që sa vetë i ki kozak? 5000. 5000 vetë, ua, o, Ka do më të marrë një intervistë. Ja, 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 kozak. Me çelësa Fordi. Nesër unë e thash, unë ku të tham një fjalë, nesër im, në ora 9. Tani në çfarë do ta lejmë nesër? Në çfarë të vetëm kë ka gjvon jo, domethënë në ora. Pyetja parë, do kesh pyetje edhe erotike, a ke bën një llapin. Dëgjo, dëgjo. Mirë kot. Ajo është dhe nesër do të jetë dhe do hedhësh story dhe unë do të hedh story që do në sa ora, në ora 9, a? Po. Okej, në ora 9 do bëjmë super. A kupton një thirrje dhe unë do, ti me çfarë do bësh dënim, do hedhësh pika, po. Jo. Po, do karikoj, ja kam qirë, do karikoj, pa blek. Po, sepse kam parë edhe levelin e ke ngritur disa. A, Jo te kjo, e kam te ajo tjetra. Te ai tjetri, po, te ai tjetri, do e bësh, domethënë, çdo lojë me nga sa pikë? 2000 pikë e ke. 2000 pikë, okej. Njerëz, nesër kena me Qa orë në orën 10, a? 9 apo 10, kur don ti? Po bishe, do u story në Instagram, mate bythën mirë. Qysh? Mate bythën mirë nesër. Po nga, nga, a 19 është so? 10, në 10. Ok, në ora 10. Në ora 10, okej. A los bixhoz ti, vllai? S'kam lujtur ndonjëherë. Shi veni neshi. Po, nuk kam lujtur ndonjëherë, sepse nuk më pëlqen, a kupton? Ajo gjëja, bixhozit. Për filmi kaka. Po, s'kam lujt. Më se leni që të lojë njerëz, hajde. E numëroj mirë sa në... Sa po si do të përshëndes dhe do dëgjohemi mirë, do përgatitem nesër. Do flas me ca shokë të mi dhe do të vim të fitojmë. Po si të përshëndes në ora 10, mos harro, do të do të shkruaj edhe privat. Të përshëndes. Një qetër, që pjesëzone, pas ka qenë. Ah, si ja fut elastik vetës. Shto i kena për kazino nesër varikarin. O i bëjmë 10, o i zarrajmë. O, se na dhem qafër. Nesër aty më ke thot cena kafe, e kam pa shaka rëpt. Nesër pa blok më keni tek Imperial Casino.